med något värsen ring banor att jag ser de mest palatet med den timme det så kater. Jo, när man ska gå med det du är med par, men jag har inte status på Facebook, men ofta är det för det för att jag har gått de opponenter som går institut i ndërtimit dhe brenda muajit mars mund fillonte procesi i riforcimit të tyre. Si është gjendja në terren? Aktualisht ne kemi filluar punën me 4 objektet e para të DS4-s, ka filluar puna në terren. Pra, objektet janë duke u zbatuar. Janë 2 projekte në zonën e plazhit dhe 2 projekte në qytetin e Durrësit, 2 objekte. Këto pallate, puna po ecën mirë, nëse i shohim teknikisht janë bërë zhveshja e muraturës së plot dhe po bëhen nga e para dhe përforcime aty ku parashikon projekti. Me studion e cila ka hartuar projektet, ne jemi në një kontakt të vazhdueshëm. Ata periodikisht dorëzojnë projektet e tyre pranë institutit të ndërtimit. Mbas institutit bëhen oponencat dhe bashkë me oponencat gjithë materiali dorëzohet në Bashkinë e Durrësit. Më tej ne kërkojmë fond në Ministrinë e Ndërtimit dhe fillojmë procedurën e garës për përzgjedhjen e firmave që do të kryejnë këto oponime. Kemi marrë 10 projekte të para, të cilat ne në fakt i kemi përzgjedhur që të kishin sa më shumë familje në këto objekte, duke qenë se dhe jemi edhe rreth 15 muaj mbas tërmetit. Kemi marrë projektin e objektit Jedas, që se mund të flasë me subjektet që kanë ndërtuar. Kemi marrë Dranovën, që është pranë Jedasit edhe kjo lagja 17. Kemi marrë Pranverën, objektin e Pranverës. Kemi marrë objektin e Ishtë-Cirkut, afër tregut. Dhe objektet e tjera tek rruga Horizonti ishin Antibanesave. Dhe për këto projekte, të cilat kanë dhe oponencën nga instituti, bëm kërkesën pra Ministrisë Shtetit për Ndërtimin dhe ditën e djeshme ka ndalë VKM-t bashkë me fondin për katës. Ne do të fillojmë garën më njëherë, në mënyrë që koha të jetë në minimum për të filluar punimet, pasi e dimë që familjet janë me bonus qiraje dhe sigurisht duam të fillojmë procesin e riforcimit të këtyre objekteve në mënyrë që t'i kthejmë në jetë normale. Përveç këtyre që ne kemi siguruar fondet nga Ministria, nga Qeveria Shqiptare, kemi dhe 10 objekte të tjera që janë duke bërë oponenca teknike pranë Institutit të Ndërtimit, dhe ky është një proces dinamik. Duke pasur parasysh që janë rreth 124 pallate të sektorit, kur pritet përfundimi i procesit riforcimi të gjithave? Ne do t'i japim 3-4 muaj një objekti për të bërë riforcimin, pasi ndërhyrjet do të jenë në komplet sistemin konstruktiv. Pra, gjithë objektet që projektet që ne kemi ndërhyjnë në përforcimin dhe zmadhimin e dimensionit kolonave, ndërhyjnë në muraturën e ashensorit dhe shkallët. Ka shkallë që do të bëhen nga katit 0 deri në katin e fundit, ka shkallë të cilat do të bëhen vetëm muraturat e betonit dhe shkallët do të qëndrojë siç është. Sigurisht që këto duan është një kantier i vështirë, sepse kemi të bëjmë dhe do të futemi edhe në apartamentet e familjeve brenda. Pra ka raste që brenda apartamentit dëmi ka qenë i vogël, ne do të hyjmë për të bërë përforcimin e muraturave dhe përforcimin e kolonave. Kështu që dhe kompleksiteti i objektit është i lartë. Do të kemi përforcim kolonash, përforcim të muraturave, do të kemi muraturat e jashme 100% suvatimin, si pas si që ka qenë objekti, që se ka qenë grafjato, do të vendosë grafjato, do të kemi dhe ndërhyrje në pjesë të brëndshme të apartamenteve, ati ku janë dëmtuar. Kryetari, në ditën e dytë të fushatës elektorale, Kryeministri Rama zhvilloi një vizitë të sqeruar në Durrës. Një nga mjaltesat e tij ishte dhe siti në spital, ku ka nisur puna për krimin e infrastrukturës e nevojshme për mbritje më pas të palateve. Me sa dijon, në maj pritet përfundimi i punimeve për infrastrukturën që po bëhet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe më pas mendoj që do filloj puna nga investitorët Aram. Siti do ndërtoj i gjithi njëkohësisht, apo do ndërtojnë disa palate dhe më pas do vazhdohet me pjesën tjetër? Në Durrës ne kemi dy site të rëndësishme, që është Manza dhe Spitala. Në të dyja sitet ka filluar puna me infrastrukturën, pra është një punë që ka filluar paralel nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Për sa i takon Manzës, është lidhur dhe kontrata për të filluar pallatet. Pra kjo është një punë që do të bëhet paralel. Nga ana tjetër, në Spitala është një zonë akoma më e madhe, do të ndërtohen rreth 80 objekte katërkatëshe, të cilat do të përkthehen në 996 apartamente. Pjesa me banesat, me ndërtimin e banesat do të fillojë njëkohësisht nga qeveria, nga shteti arab.
Ndërkohë që ky sit nuk është vetëm me banesa, por ka edhe infrastruktura të tjera, shërbime, infrastruktura arsimore, ka qendra shëndetësore, ka ambiente sportive, hapësira parkimi, gjelbrim e tjera me radhë. Këto janë element të punës të cilët do të zhvillohen më pas, pasi prioritet ne kemi fillimin e punës me strehimin, me ndërtimin e pallateve. Një problem vete mbeten dhe pallatet që u shëmbën ditën e tërmetit apo u shëmbën më pas sepse kishin marrë dëmtime shumë të mëdha. Deri tani ka nisur puna në dy prej tyre. Si po ecën procesi për ndërtesat e tjera? Edhe ndërtesat e tjera nga bashkëpunimi dhe informacioni që kemi nga Ministria e Shtetit për ndërtimin do të realizohen me kontributin e shtetit arab. Kështu ne presim që të filloj puna shumë shpejt në qytet dhe në sitin e spitalës. Sheshet janë të përgatitura, pasi ne objektet kryesisht i kemi shembur, pra nuk kemi objektet të ndërtuara. Shumë shpejt presim që të filloj puna dhe me to. Së bashku me Ministren Margariti, ju nënshkruat një marrëveshje mjaft të rëndësishme qershorin e vitit kaluar për sa i përket rivitalizimit dhe rivlerësimit të trashëgimisë kulturore në Durrës. Si po ecën deri tani projekti, në çfarë faze jemi? Qyteti Durrësit përveç dëmeve që pati në banesa dhe në institucione arsimore publike të tjera, pati dëme edhe në objekte të trashëgimisë kulturore dhe pikërisht për këtë arsye u mor një fond nga Europa për të rivitalizuar dhe për të kthyer në identitet këto objekte. Durrësi nuk ka vetëm amfiteatrin i cili po mbështetet me nga qeveria shqiptare dhe nga ndihma që na dhanë miqtë europian, por ka edhe një sër asetesh të tjera, siç është kala e Ishmit, kala e Kipit Rodonit, siç është muzeu etnografik, muret perimetrale të kalas, të cilat do të rehabiliton, po bëjmë projekte për të ndërhyrë në to, për të riforcuar dhe për të kthyer në identitet. Por amfiteatri mbetet guri i çmuar i qytetit dhe me amfiteatrin, ne kemi dy projekte paralel, është ADF-ja, e cila është fondi amerikan që përmendët, me të cilin ne po punojmë në një projekt të detajuar, për të rivitalizuar dhe për të kthyer në një zonë edhe ekonomike gjithë qendrën historike të qytetit, por kemi dhe zonën numër 5 të rindërtimit, e cila përfshin gjithë konturin e qendrës zonës A. Çështjet që po trajtohen tek amfiteatri janë dy. E para ka ndërtesa të dëmtuara nga tërmeti, të cilat me shemin e tyre po shohim mundësinë që të strehojnë banorët ose më saktë të jenë përfitues brenda qendrës së qytetit. Dhe pjesa tjetër po punojmë me vlerësimin e shpronësimit, se sa do të jetë efekti financiar që do të ketë shpronësimi. Sigurisht pasi të vendoset dhe gjurma e saktë ndërhyrjes, pasi jemi ende në propozimet në projekti DENE, projekti le të themi. Deri më tani, keni një ide pak a shumë sa mund të jetë numri i familjeve që do të shpronësohen në atë zonë për të nxjerrë komplet në pa amfiteatrin? Është një punë e cila po realizohet për momentin. Nuk kemi dalë ende në konkluzione, sepse çdo fazë do të ketë miratimin për katës, qoftë nga bashkia, qoftë nga Ministria e Kulturës, dhe të gjitha etapat do të bëhen duke informuar publikun.